Proseriosa, njëse erdhe në Shkodër, një rikëthim? Normal, nuk e pritëse në to momente, më thonë drejtë. Por nga momente që më propozu ka presidenti dhe ka pjesa tjetër e klubit, prida me shumë dëshirë, përndërsisë ka dhe tre neshe që të paroj. Më përqejo mënyra se si u komportu njerëzit, gjithashtu vi se më përqen dhe Shkodër si qytet. Në fakt, emri i Josës është takuar edhe me herët, pa përfunduar tek Laçi, por tashmë rikthimi në Shkodër. Duket se në shtëpinë tuaj. Nuk, mu personalisht për herë kur jam rikthyer në Shkodër dhe kur kam qenë me skuadrat e tjera, jam rikthyer me shumë dëshirë, pavarësisht se kam qenë kundërshtar. Dhe e kam ndier atë ngrohtësinë që kam pas në Shkodër që në dy periudhat e tjera që un kam punë. Dy ndeshje kampionat dhe një finale kupës. Mos flasim më tepër për ndeshjet sepse un akoma nuk kam bërë takim me lojtarët, kështu që mbas këtyre gjonave do t'i shtjellim gjitha gjonat sa herë ju të keni nevojë. Por jeni shpërur për një afat bashkëpunimi të gjatë. Kjo po normal se nuk ka trajner që këtu të vjen, edhe presidentët nuk duan që të vi trajneri vetëm për tre ndeshje të tjera. Por un uroj të jetë sa më gjatë bashkëpunimi. Edhe të jemi sa më të komportueshëm me njëri tjetrin. Përpos kampionatit është shumë interesant ballafaqime me Laçin tuaj që e keni ndërtuar për finale dhe un Laçin e gjeta të ndërtuar, por kam punuar për atë skuadër. Tashti më duket çik interesante kjo. Një plus më tepër për Josën dhe për Vllaznin. Po nuk ka problem plusi, për problemi këtu plus minus. Tu është problemi se si neve do të bëjmë që këto lojtarë që kemi të ashtim në gjendje në tonë, të javin maksimum. Ka besim Josa për Europë? Normal që kam besim, fundit një ndeshje është, por duhet kemi parasysh që lujme i skuadrë të fortë. Nga kampionati, ka shpresa për Europë? Të shikojmë, nuk mund të flasë shumë gjendje, dhe tash dhe jërë gatsë për para nuk kemi folë me lojtarët, nuk mund të flasë me ju për para lojtarëve. Profesor, faleminderit dhe urime. Edhe unë ju uroj një herë para punës për mikpritjen, edhe për marrëdhëniet që kemi pas bashkë, edhe në momentet që unë s'kam qenë treneri i Vllaznisë. Suksese, profesor.